Ndonse fushata për zgjedhjet vendore të 14 majit nuk ka filluar zyrtarisht, Sali Berisha ka nisur një tur prezantimesh të kandidatëve të tij në bashkitë e vendit, por për organizimin e kësaj takimeve ka një sër shpenzimesh logjistike që fillojnë nga qiraja e sallës takimit 500 euro, regjia 2000 euro, ndriçimi i sallës 1000 euro, fonia 1000 euro, baner qendror 500 euro, pra kostoja e çdo takimi shkon në 5000 euro. Nëse do të hidhim një sy në agjendën e 10 ditëve të fundit Berishës, ai ka realizuar 12 takime me kandidatët e tij në përbashki. Në total, kostoja e 12 aktiviteteve shkon në 60.000 euro për vetëm 10 ditë. Pyetja që ngrihet është se kush i financon Berishës gati 200.000 euro në muaj ende pa filluar mirë fushata elektorale. Ku i gjen këto para Sali Berisha i shpallur në ngrata nga SBA-t për korrupsion madhor në qeverisje? Në shpenzimet e mësipërme nuk po llogarisim shpenzimet e udhëtimeve të Berishës dhe stafit, dietat, shpenzimet për udhëtimin e pjesëmarrësve, drekat, darkat, kafetë të tjerë që e bëjnë koston edhe më të lartë. Ja takimet e Berishës më 30 mars deri më 8 prill, Bashkia Fier, Bashkia Durrës, Vor, Kukës, Divjak, Tropoj, Has, Malësie Madhe, Bulqiz, Dibër, Vau i Dejes dhe Kruj. Marr nga tema. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.